Izraeli tha se në një nga sulmet ajrore që ka kryer në periferi të Beirutit më herët gjatë këtij muaji është vrarë një zyrtar i lartë i Hezbollahut që gjërësisht pritej të zëvendësonte udhëhesin e hershëm të grupit, Hasan Nasrallah, i cili u vrar gjatë një sulmi izraeli të muajin e kaluar. Nuk ka pasur një konfirmim të menjëhershëm nga Hezbollahu lidhur me fatin e Hashem Safidin, një klerik e fuqishëm i cili pritej të zëvendësonte Nasrallahun në krye të grupit. Safidin u vra në fillim të tetorit gjatë një sulmi që la të vrarë edhe 25 udhëheqës të tjerë të Hezbollahut. Sa Izraeli. Izraeli muajve të fundit ka vrarë shumë udhëheqës të lartë të Hezbollahut gjatë sulmeve që ka kryer në jug të Libanit, duke shkaktuar kaos në grup. Javën e kaluar Izraeli vra edhe Yahya Sinwar, udhëhesin e Hamasit gjatë një operacioni në Gaza. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken, që ishte në Izrael të martën kur u takua me udhëhesit e lartë të vendit, tha se duhet të kapitalizohet vdekja e Sinwar si një mundësi për të dhënë fund luftës në Gaza dhe për të arritur lirimin e pengjeve izraelit. Kryediplomati amerikan po ashtu kërkoi që Izraeli të bëjë më shumë për të ndihmuar në rritjen e dërgesave humanitare për palestinesët.